Bushati nuk thotë pjesën tjetër, që Berishës këta janë vënë me bukë në trast. Tani le ta themi këtë gjë. Janë vënë amerikanë dhe europianë. Tani mjafton të urrësh flasësh me ta, nuk e duan vëlla. Dhe po mundohemi të kuptojmë more çka ka bërë ky njerëz, ku e ka shkeru ky që këta nuk e duan. Arritën në 09 grad. Nuk e duan vëlla. Dhe e bukur është, po ti pyesësh dhe disa ambasadorë që nuk kanë shumë informacion thonë ka të ai, u ka vrarë më duket. I kanë mbetur ajo që Berisha të vret. Është të tmerrshme. Dhe e bukur është që nuk e pra se thua nga që jemi gjithmonë në nivel diplomatik. Këto gjëra duhet i themin për studio tani. Kupton, ne i themin për kafenë, nuk i themin në studio. Po, më po, ja gjithmonë në pushtetin, ka drejt Bushatin. Kanë agjendën e tyre, totalisht. Po ndërkohë se kanë pas me njëri siç e kanë me këtë. Nuk e kanë dash doktorin, se më sa duket doktori ose ju ka thënë jo her pas here. Absolutisht jo. Atëherë më thuaj sepse ata e thon vëlla. Në kod Berishës së parë kanë mbyllur gojën për vite me radhë për burgosjen e liderit të opozitës nga Berisha. Pra, ka qenë shumë më keq se sa Berisha sot Fatos Nano,